أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadu Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot 18 Shawal 1442 apo 30 maj 2021, vazhdojmë me hadithin 558 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Neveviu rahimullahu ta'ala thot: wa an Esma bint Ebi Bekrin es Siddiq radiallahu anhuma qalet qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tuki feyuki alik, wa fi rivayetin أنفقي أو أنفحي أو أنضحي ولا تحصي فيحصي الله عليك ولا توعي فيعي الله عليك. متفق عليه. نرفن أسمايا أسماء أبي أبو بكر رضي الله عنهم أجمعين أتلا ثوت مثا بيغامير صلى الله عليه وسلم mos e ndal dorën, e ta ndal Allahu dhënjën e ti ndaj teje. Në transmetimin tjetër që ndonë, jep, shpenzo, dhe mos logarit, e ta logarit Allahu atë që ta jep ty. Këta ditë e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyra. Pra dhe këtë hadith e ka sjell Imam Neveviu rahimullahu ta'ala në këtë kapitull, kapitullin e vlerës së bujarisë dhe fistikërisë. Dhe se pasuria nuk paksohet duke dhënë. Shikoni çfarë porosie i jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kësaj besimtare, të cilën e kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka? E kishte baldësk, motra e Aishës radiallahu anha, e bija e Ebu Bekrit radiallahu anhum e gjmej. Normalisht, kur thot Esma radiallahu anha, më tha mu për nga meri sallallahu anha, jësëm kjo gjithësësi është veqëri edhe krenari për te. Sepse neve nuk mundet me në thonë diçka sot për nga meri sallallahu anha, jësëm. Se nuk kemi kohë ka qenë i gjallë. Andaj, të flet me diken në veçanti për nga meri sallallahu alaihi wasallam është diçka e cila e veçon dhe jep gëzim jashtëzakonisht të madh. Dhe andaj tha, më tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, si kurse do me të regu se e kisha një bised personale me te, që për gjithë kanë prej besimtarve është gjë jashtëzakonisht e madhe. Dhe pastaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha porosin, që ka të bën me shpenzimin dhe dhënjën e sadakas dhe lëmoshës. Mos e ndal dorën, se në momentin që e ndale dorën, e ndale Allahu dorën e ti. E kush hub këtë rast? Hub ti. Pse se ti jep aq sa ki, edhe Allah u tjep aqë sa ka ajë. E sa mundesh me pas ti, e sa mundet me pas Allahum. Andaj, ti mundesh me pas 100, 1000, 10.000 euro, për shembull. 100.000, 1 milion, 10 milion, 100 milion, 1 miliard. Për të ri, 100 miliard mundesh me pas. Është pasuri e kufizume. E Allahu e ka pa kufi. Andaj nëse ti e ndal,
janë dalë Allahut me dhonë ty. Se normalisht, si kurse kemi sharu vazhdimisht, si të veprash, ashtu veprohet me ty. Si të japsh, Allahu të japsh. Si të ndalësh, Allahu e ndalë atë që të hepë ty. Andaj, e porositi Esmën, radiallahu anha, që mos ta ndalë dhënjen, mos ta ndalë lëmoshën, mos ta ndalë sadakan, për të vazhdon me dhonë. Se nëse ndalët dhënja, ndalët furnizimi i Allahut për te. Dhe nëse ne e ndalim dhënjen ton fukarave, realisht na me këtë veprim e ndalim shpenzimin ndaj nesh. Edhe kjo është e për me kuptu se kur ti jep dikujt, realisht jep vetë vetës. Se ti fiton ma shumë për asaj që jep se sa aj që i është dhonë. Ati që është dhonë e hek një galit dynjos. E mbulon një bëshlëk të dynjos. Ati që jep fiton edhe bereqetin e pasuris në këtë dynjo edhe fiton shpërblimin për te në ahiret. A që është gjithashtu shumë e rëndësishme, e fiton një knasi shpirtnore, të cilë knasi nuk mund është me e fitu me asë gjithit përvese, me atë moment të shijimit, kur ti e fiton unin tanë, egon tanë, nefsin tanë, i cili mundohet me të nalë. A ki pasë të cilë për neve ndodhin, vjen moment me dhonë diçka, të ashti hamenësosh, ati japsh 5 euro apo 10. Ati japsh 10, ati japsh 20. Apo atë këtë mujë së përjapë këtë. E kjo është gjahat me nefsin ta. Edhe në momentin që ti e vendose me dhonë, 10 qofte, 20 qofte, 100 qofte, sa do që? Në momentin që ti e vendose me dhonë, edhe edha ti e fitove këtë betej. E kjo t'jep knasi, e cila knasi nuk rasot me asë gjopit të mirave të kësaj bote. Do të triumfi në gjihadin tanë me nefsin tanë. Andaj imam në kajimi, rahim o tala, kur fletë për sadaka, në thotë, sadaka dhansi e shion një knaci në momenti kër jetë sadaka, e cila është ma e madhe se çdo gjë për të mirave që mund të afitojnë për sadakas. Kjo është përshka kësaj, sepse ti e fitove gjihadin me nefsin ta. A besimtari është për çdo dit, për çdo orë është në gjihad me nefsin e ti. Vazhdimisht. Edhe këto fitore të ati në gjihadi me nefsin e ti e bëjnë atë besimtar të devotshëm. I cili nëse ka nevoj nesër edhe jetën me dhënë për Allah në jetë. Sepse betejat e ti të përditshme i ka fitu. Edhe ajo të rësi e betejave të fituara ditore me nefsin tantë të bëjnë të gatshëm për të esë për para si rob i sinqert dhe i devotshëm i Allahut dhe për të mbartë flamurin e islamit dhe për të quë për para këtë qështje. Cilët janë mësimet dhe porosi që darin nga kjo hadith? Normalisht, si që e keni vërejt zakonisht në gjdo hadith, nxjerri mësime të ndryshme, që fshin ato në mënyrën e komunikimit, që fshin ato porosit dhe mesajet që janë bazike në ato hadithe. Për shembull, në këtë rast, kemi mënyrë të komunikimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përdori disa metoda të komunikimit që ne si xhallah, po edhe besimtarët në momentin e thirrjes, në momentin kur ata e marrin përsipër me i thirr njerëzit në fe, duhet të përdorin këto metoda. E para është metoda e ndalesës. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua esmës bijes e Ebu Bekrit radiallahu anhum e gjmein, që e mos e ndalë dorën, janë ndaloj të mos jep. Po tha jep, se nëse ti e ndalë dorën, e ndalë Allahu. Andaj, disa herë, në komunikim me gjematin, në komunikim me familjen, në komunikim me shokt, në komunikim me fmit, duhet me qenë konkretë. Ndë Esma radiallana ka qenë me e rej
Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka fol direkt, jo anësh, për rreth. Mos e kufizo, do më thonë, dhonjën tonë. Mos u ndal nga dhonja, sa të kishje. Edhe komunikimi direkt me njerëzit ja bën më të qarta meselet. Me shku rreth e për çark. Edhe kjo ndodh shpesh me xhamatin kur na si xhallar folim. Sidomos kur jemi në xhamin, edhe fol hoxha për një problem që ka xhamati, edhe ata që janë në xhami mendoj se hoxha se ka me ata, po e ka me ata tjerë që janë jashtë. Jo. Fillimisht, na se cili për neve duhet mi marë meselet për vete. Me shti nefsin e vetë në ketë filter. Nëse ka përcen, elhamdulillah, është mirë puna. Po, nëse s'ka përcen, atër vetë vetën duhet me filtru, edhe me pastru. Edhe kjo është njërë për mashtrimeve që ne e bën shëjtan i gjithve. Valla jo, hoxha se ka me mu, e ka me ata tjertë që si janë ndersë. Jo, fillimisht, na duhet me qenë të apostrofumët. Ato të që duhet të ndryshim. Për shembull, puna e sadakas, lëmoshës, që sa hadithe i kemi fol, edhe sa porosi dhe mesazhe i kemi nxjerr. 16 hadithe i kemi fol, edhe këto hadithe vlen për mua dhe për ty fillimisht që jemi këtu në xhami. Masane për ata të tjerë që kanë mendë gjë këtë shi. Të shtip se kjo në xhami ti nuk amnestosh nga sadaka. Edhe më valla unë bolë që e këmë guhë hoqë është dhe folit, është s'kam nevoj me dhonë. Jo, jo, ti je i pari që të drejtojtë kjo hadith. Edhe ti je i pari që dush me marë këtë mësim. Edhe ti je i pari që dush me bu këtë ndryshim. Edhe ti je i pari që dush me dhonë këtë shembull. Pse? Sa i tjetër nuk i kam pësu, nuk i kam dëgju këto 16 hadithe. A ti ke pësu. Nëse ke pas dhe rridja arsye, ignorancën, mos dijen, që se ke bu një vepër, sot mos e kjetë arsye. Se tash 16 hadithe të janë sharu, të janë të reguë problemën e madhe që ka bujaria, fisnikria, dordhonja, dhe fitimin e madhë që në asil në jetë. Andaj, kemi nevoj na shpesh herë me njëzit me qenë direkt, konkret, a e bonave këtë puna jo? Jo se bona, bane. A e bonave këtë punë po e bone? Jo, mos e bane se kjo zbanë me bonë. Andaj mënyra e komunikimit me ndalesa konkrete. Edhe e dyta, që u përdor në këtë hadith, është friksimi. Normalisht edhe Kur'ani është përplot kësi mënyra komunikimi. E ndalë, po të ndalë Allah. Jep, se t'jep Allah. Nëse ti jep, fiton. Nëse nuk jep, ti humbë. Ti humbë. A gjithë na, për shembull, pasi që besimtarët e kanë kuptuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë davu merdhakum me sadaka, shërani të smun tuj me sadaka, kërë për smun duke është familje, nga rëndë me dhonë pasi sadaka. Edhe kjo e dhenë me interes. Ti bëne kulturë sadakan, dhenjen, letjet vazhdimisht e panishme, si një rezultat i gjihadit me nefsin tanë, i cili nefs e donë pasurin, e donë me dashnit madhe dhe ka fështir me e braktisat e melon. E pastaj, kur tja fështi sadaka vazhdimisht, atër normalisht aje sadaka ka me qenë edhe sebeb i shërimit të smuarve tonë që e kemi. Ama ti, veç kur smunësh me dhonë, kur smunët, dikush ose ti, me dhonë sadaka dhe të mamë që i bo është ma mire dhe haronë sadaka, kjo është komunikim me interes me Zotin Dhul Gjelal, i cili nuk është në nivelin e duhur, se ne du të komunikim me Allahun si rob i nështruar i urnave të tia dhe si rob i përgaditur për të largu nga ndalesët e tia, në gjdo kohë dhe në gjdo vend. E pastaj, që ka na vinë për të mirave, elhamdulillah, dhe që ka na vinë për sprovave, u bëjmë sabër, dhe i shfrizojmë ato sprova për me nëngrit neve në pozita më të larta të Allahu subhanahu wa taala, apo me ne i pastru ato llome që ne i marrim me vete gjatë udhës, llomet e gjunaheve. Njëri kur punon për llomet, andaj zakonisht pe punë kur shkon në shtëpi e bën një tush, i ndron rrobat, pse je për llom.
Edhe jeta normalisht të njerëzit zakonisht ka lëme, ka mëkate edhe gabime. E ki nevojë ti, andaj Allahu edhe sprovat kur të qanë ty, edhe ato janë përfituese për ty. Në mund ti fiton për ty. Edhe pse ato të angushtojnë jetën, ato të rëndojnë jetën, ato të shqetësojnë, ama kur ta shofsh fundin për sëri ti je, ai që fiton edhe për atyre sprovave. Andaj, mënyra e komunikimit me frikësime është qëllimi që njerëzit kapën për të vërtetën dhe të mos e refuzojnë atë. Dhe të refuzojnë mos besimin dhe të mos shkojnë pas ti. Andaj, feja islame i frikëson besimtarët nga idhujtaria dhe mos besimi, nga mëkatet dhe imoraliteti, nga sjellja e keqe, nga dyftyrësia, nga koprasia dhe nga çdo gjë që shkakton hidhrimin e Allahut dhe mbledhjen e tij dhe nga çdo gjë që të çon në xhehenem dhe jep përparësi dynjas para ahiretit. Dhe ne duhet me vazhdu, do të vazhdimisht me i friksu njerëzit se e kjo është gjë e keqe, largohu prej saj, mos u merr me të. Prepsimeve dhe porosive që dalin nga kjo hadith është gjithashtu nxitja në lëmosh, në sadaka, në bujari. Nxitja që të jemi fisnik, që të mos jemi koprac. Edhe kemi shënuar në vazhdimisht se kopracia është një ves i keq, i cili ves nuk i takon besimtarit. Dhe nëse dikush është i sprovuar me kopraci, duhet shumë të punon me veten e tij, edhe shumë ta gdhend nefsin e tij që të zhvishet e të pastrohet nga ky ves. Islami, me argumentet e veta me Kur'an dhe Sunet, i nxit besimtarët në sadaka dhe e qorton kopracin dhe na mëson që të jemi njerëz të dobishëm me të gjithë dhunti që ne ka dhënë Allahu. Qoftë ajo pasuri, qoftë ajo dituri, qoftë ajo autoritet, qoftë ajo pushtet, çka do që na jep Zoti neve, qoftë ajo zanat, të jemi në dobi të tjerëve. Dhe me këtë na fitojmë në dynjë dhe fitojmë në ahiret. Allahu i madhëshëm na mëson që t'u japim njerëzve të mirë, t'u bëjmë njerëzve të mirë. Dhe thotë الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون أتا që shpenzojnë natën dhe ditën në mënyrë të fshehur dhe në mënyrë publike, atyre u takon shpërblimi atyre të Zotit atyre. Ata nuk do të kenë frikë as mërzi kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Dhe kur e qorton kopracin, thot, feminkum men yebkhal, ka për juve njerëz që janë koprac. O men yebkhal, fe innema yebkhalu ala nefsi. Ai që është koprac, leta din se është koprac në vetës e ti. Shikoni, që farë përshkrimi më Kurani. Kur ti nuk jeb, nuk e privove fukaran nga parja jote. E privove vetë vetën, nga çka? Nga begatia e Zotit. Me nëjë të shkësh është humës. Dhe të erdë njëni me lypë, halegji, nevojtarë, dhe tje refuzove, pa ndë një arsye. Kush humbi ajë që u këthy prap i mërzitëshëm, apo te që je në qefet e tuja, ti je humësi. Sepse në momentin që ti u tregove kopras dhe këti halegjiut, e pengove çka? E pengove shpenzimin e Zotit ndaj teje. Edhe normalisht e ti ke humbë. Andaj thotë Allahu në Kur'an, wa men yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi. Ai që është koprac, realisht është koprac ndaj vetes së tij. Wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara, sa Allahu është i pasur, a ju jeni të varfër. Do sa do që keni, sa do që keni edhe miliardat me pas, por sëri ju jeni shumë të varfër kashi Allahut i cili është absolutikisht i pasur. E tash ku ti i varfëri e pengon, dhe dhe nuk ja jep ndihmën nevojtarit,
realisht e privon vetë vetën nga dhuratat edhe dhënjet edhe shpenzimet e të pasurit absolut, aja është Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, jabne Adem, o njeri, inneke en tebdhul el fadhle khejrun leke, të japsh atë që të pron ty, është më mirë për ty se sa të mbash, se nëse ti e mban të pritë se pozicionë, kjo është shërë për ty. Wala tulamu ala kefafin, dhe nuk qërtohesh nëse rezervon pasurisat mjafton ty, wabde bimen te ullë, dhe filo shpenzo të ata që ke obligim dhe tyre më kujdesi. Wal jedul ullja, khejru min jedi sufla, se dora e lartë është më e mirë se dora e ullë. Edhe këtë hadith e kemi sharu dhe më thonë në mesin haditheve që kanë kalu në këtë mes. Pra, qëoni, qëka të pronë pasurit me dhonë e ki më mirë se sa me mbledhë, me rezervu. Sa e që të pronë edhe e mbanë ti, është shërë. A që e jepë është hajërë. Normalisht mund është me rezervu atë sa duen, për shumë këtë një planifikim. Ama, sa i duen njeri jutë për me jetu një jetë 60 veçare, 80 vjetë, 100 vjetë? A i duen 1 milion? A i duen 2? A i duen 5? A i duen 10? Hajde, i duen 1 miliard, për shumë. E tash, a i që ka 100 miliard, qëka i duen edhe 99 tjera? Ama njeri është lakmiqar. Me pas një lugin me ari, kishte me pas qef mi pas dy. Mi bo dy, ka me qef mi bo tre. A ngopët si një njerëjut? Në ngopët. Andaj, a kur qëkojmë na, për kësaj dunjoje, atë që e kina pas, ajo mbejtë të mas neve. Zvjen me neve. E që vjen me neve atje, ajo që na e kemi dhonë për para. Thot imam në viju, rahimullahu ta'ala, nëse njeriu e jep atë që i të pron nga pe pasurisë që ka, e i të pron, nuk ka nevoj për te. Nuk ka nevoj për atë pasurisë asë fmit e ti. Nëse e jep atë, është më mirë për te. Pse? Se e fiton se vapin asë e pasurisë. Edhe normalisht përblehet për te. E nëse e mban, e grumbullon edhe e manë, përshë e mundi i mbledhë parët, se ka njërezi, kanë merak me i mbledhë parët, kanë merak shpesh me i qelë të sejfin, ku i ka parët edhe me i nëmru knaqët. Kër i shef një, të më thonë, grumbull parëve, ju kanë bo dy, ohoho, knaqët edhe ma shumë, ju kanë bo tre grumbull, knaqët. Thot, është shërë për te, pse? Sepse, ose nuk e krynë obligimin asaj pasurit që është se qati, ose e ndalë vetën nga fitimi i sevapit duke të bo veprat mira, edhe normalisht nëse pasuria nuk shfizohet për me të afrute zoti, atër bot shërë ajo pasurit, nuk bot hajrë për ty. Gjithashtu për nga mirë sallallahu alaihi wasallam thot, ma min abd, ma min jo, min yusbihu ibadu fihi, gjdo dit në mëngjes që gdhin besimtarët në te, dy me laqe zbresin dhe thëjnë, njëri për tërë Allahume ati mun fekan khalafa, dhe e thë tjetëri Allahume ati mun mësiken telefa. Ozot, një me leqe thët, ozot, jepi, se ki jep edhe kompenzoj atë që e jep. E ti dhe thët, ozot, ti kopracit, jepi po atë që jep shkatroja. Mësta gëzoje. Edhe zakonisht, është e dëshmu me praktikisht e kopratje, nuk e gëzën asë pasurin e vetë, e jo më të huje. Andë thot imam në viju, rahimullahu ta'ala, ulemat kanë thonë, thot shpenzimi i pasuris në veprat të mira, në adhurime, në virtyte morale, për familjen, për mysafirët, në sadaka, thot është vepër e mirë dhe nuk ka israf në tek. Nuk mund është me thonë, vëllaj filoni shumë dha sadaka, e te prej me sadaka. Nuk ka israf, masraf në sadaka. Ama ka masraf në qefit e dynjas. Ka masraf në veshmbathje. Ka masraf në ushim. Ka masraf në
keyfet e dunjas. Ama nuk ka masraf sadaka. Do të kush jep shumë sadaka nuk ka bo masraf, veç ka bo mirë e ma mirë. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith, është se kemi detyrë dhe obligim ne si xhallar, po edhe ata që dinë prej besimtarve, që ta ndihmojmë njëri tjetrin, t'ia tregojmë cila vepër është më e mirë dhe më e dobishme për njëri tjetrin. Se na jemi njerëz, diçka dim e diçka nuk di. E atë që e dim, ka mundësi me haru. Ose në moment caktum, ka mundësi me na dalë prej kujtesës, prej mendjes. Edhe andaj, vëllezërit e sinqert, hoxhallart e mirë, janë ata që ja kujtojnë xhamatit punët e mira. E shkundin xhamatin që të kthjellët. Edhe ja tregojnë se çka është më mirë me bo për veprave në jetën e tyre, që ato vepra t'i kthehen me të mirë, me bereqet, me sukses në jetën e tyre. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë rast, baldëskës e vetë, esmës, bijës e Ebu Bekrit radiallahu anhum, ja dha këtë porosi, sepse ja donë të matë mirën asaj. Mos të ndolë dorën nga dhënje. Se në momentin që e ndalë ajo dhënjen, normalisht, ja ndalë edhe Allahu, edhe humë si me i mellë këtë rast, nuk është fukaraja, që kjo nuk ka me i dhënë, po ka me qenë vetë kjo. Andaj, Allahu i madhërishëm, kër e përshkum për nga meri sallallahu alaihi wasallam, në raport me umetin e ti, e përshkum si njeri i kujdeshëm edhe i vëmendshëm, i cili ja ka gajle, thotë kështu, lekat gjaekum rasulun min enfusikum azizun alihi ma anitum. Juve ju erdi pengameri nga mesin juve. Azizun alihi, i dhem ati ma anitum, ajo që ju vuani, andaj, ka qef me ju pa mirë. Edhe mundohet që këtë ato shkache që japin vuaj të jetës tuaj, të i largon nga jetë juve. Harisun alikum, kujdeset për juve. Bil mu'minin e raufun rahim dhe është i mëshirshëm edhe për dëllëstar kashi besimtar. Andaj, gjithë pejgamberët e Allahut kanë qenë të këtill, por edhe shëqruësit e pejgamberëve, por edhe ulemat, por edhe besimtarët e devotshëm të me qenë të këshill, të tillë, të kujdeshëm për familjen, kujdeshëm për shokët, kujdeshëm për kojshit, kujdeshëm për kolegët, kujdeshëm për gjithë njerëzit. Kuto që mrin, ka një gajle për to. Mundohet me fjalë të ndihmon, mundohet me parë të ndihmon, mundohet me këshilla të ndihmon, mundohet me zanati, mundohet në çdo aspekt, a hop njeriu, nuk hop. Allahu ta ka dhënë një mundësi, bëja atë mundësi. Bëja atë ndihmë. Kanëherë me një telefon e fiton sevapin. Dikush kërkon për te diçka, me gjëra shumë të vogla, që e ofron ati e fiton se vapin. Andaj, Allahu i madhëshëm, shikoni, si e përshkun rastin e njeriut që ka ndohë dhe më thonë në kone Isa a.s. Wa gjaa min aqsal medinet i rëgjurun jesa, kale ja komi të bi ul mursalin. Tha, erdhë nga fundi i qytetit. Jesa, duke nëzitu. Çka tha? Tha o populli jem. Tha pasone rrugën e pejgamberëve. Me nxitim, ja kishte gale, se nëse refuzojnë këshillën e pejgamberëve dhe porositë tyre, i ndeshkon Allahu. Edhe kjo të me qenë gale jonë si shqiptar. Të gjithë ne, duhet me amajt gale në popullit tonë. Edhe me lytë rolin e këti njeriut, i cili me nxit, me nxitim, me vrap, duhet punojmë që të mbrojmë popullin tonë nga dalja prej fes e të mbrojmë nga ndëshkimi i Zotit. Normalisht, edhin, sjellet tona në komunikim me devijimet e popullit tonë, duhet me qenë me dhimbje dhe dashuri. Ajo që quhet dhëmshuri, ose që quhet përdeles, që na dhem ajo që bëjnë ata, po kjo të mos shkakton të ne zemrim që t'i urejmë ata. Po të na dhem ajo që bëjnë ata prej gabimeve dhe kjo
nga dashuria që kemi ne për to, kujdesemi që ata të largohen prej këtyre veprave të këqija që i bëjnë. Edhe të ndryshojnë gjendjen e tyre ka e mira. Andaj dhimbje dhe dashuri, e cila nuk shëndrohet në mbledh edhe urrejtje kaqë tyre, por në një energji pozitive e cila do të shëndrohet në një aksion dhe nxitim dhe veprim për të ndryshuar gjendjen e tyre. Sepse na ndodhe kundërta, për shembull, shohim na devijime, shohim na islamofobi, shohim na edhe kur lexon si komentojnë besimtarët në rrjetet sociale, kret ai gabimi aty është ndërtuar në hidhnim, në mlefte. Edhe këta mbeset punojnë për të ndryshuar gjendjen e tyre, punojnë për t'i mallkuar ata, për t'i ofenduar ata. E ai nuk e ndryshon gjendjen e tij me ofendim edhe me mallkim. Andaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ma bu'ithtu la'anan wala fahijan. Allahu s'm ka qiu mua mallkues. E as ta atill që me fol fjalë banale. Ofenduese, jo. Ka qiu rahmet për njerëzit. Edhe ne në momentin kur të tjerët gabojnë, qasja jonë do të qenë qasje me cilën na bëjmë rahmet kësaj njerëzve. Normalisht nuk shohim pejën parimet e fesë. Ama mënyrës e si e shërin fenë, ai tjetëri ta kuptojë se me të vërtet, ky njeri po donë me zorë me mdimu mua, me zorë me mshpëtu mua, me zorë me mdonë të mira mua. Kështu të me posë qasjen të. E kjo është kujdes i saktë dhe i vërtet. Për ndryshe shpeshere, besimtartë, në vëndë se të kenë kujdes e dhemshuri e përdëles ndaj besimtarë dhe mëkatarë, ndaj bijve të popullit të vetë që kanë gabu, ata shprehin mlef, shprehin urrejtje, shprehin mallkim. E kështu nuk udhëzohen njerëzit. Edhe kështu nuk afrohen njerëzit të Zotit. Për kundazi, kjo sjellje jote që ti je i devotshëm, fal namaz, lexon Kur'an, ki dituri fetare, mirë po ki mungesë të njohurisë komunikimit me njerëzit. Edhe ki problem me shpirtin, me zemrën tënde. Halo se ki të caktu pozitën tënde me shoqërinë ku ti jeton. Si ke dhon pozicion të saktë. Edhe ti me gjithë atë pozitë nalë që ki në fejë, bosh se bëpë që tjerët me urejtë fejë. Edhe kjo është mëkat, edhe kjo është gabim. Edhe për këtë kemi dhënë llogaritë Allahu te ala. Sepse na nuk kemi obligim veç me mësu fenë, edhe me praktiku vetë. Ne kemi obligim edhe me e përcjell. E përcjellja e fesë të tjerat do të më qenë sipas asaj që na mëson Allahu. Jo sipas asaj që dëmë na vetë. E Allahu neve na mëson që ta përcjellim fenë të tjetë me çka? Me urtësi. Me urtësi. Nëse nuk është e përcjellur me urtësi atë ti je fajtor për imazhin e keq, shembullin e keq që ofron për të tjerat. Dhe andaj ky njeri që përmend Allahu në Kur'an erdhë me nxitim nga qoshi i qytetit. Edhe u kishte gale popullit vet, edhe insistoi keq që populli vet ti përgjigjen thirrjes së pejgamberëve të Zotit. Ashtu do të jemi edhe na. Që gjëra shpejtojmë çdo mënyrë që ta kthejmë popullin ton ka feja Allahut, që ta doje Zotin dhe ti nështot udhëzimeve të Zotit, që të fiton ai në këtë botë normalisht, të fiton pasaj edhe shpërimit në ahiret. Andaj, nëse ne shprehim kujdes për të tjerët, u atërgojmë gjërat që u bëjnë dobi atyre në këtë botë dhe në ahiret, dhe u atërgojmë vërejtjen nga gjërat që u bëjnë dam atyre në dunjo dhe në ahiret, atëherë, zemrat e njerëzve do të qarkullojnë, do të rrotullohen rreth nesh. Do të pranohet thirrja jonë dhe do të jenë të kënaqur me punën dhe fjalët tona. Kur ta kshef se ti e ke gale për të, brengosesh për të, ke dhimbje për atë që ndodh aty. Ka më pas ai respekt ndaj te. Amon se ti shpreh mlef, urrëtie, nënçmim, ofendim, përjashtim, normalisht edhe ai ka me e post njëtën ka shqiti. Allahu na udhëzoft ka hejri dhe e mira, pa këto janë disa mësime dhe prosi që dalin nga kjo hadith, dhe me ka që na mjaftohemi në këtë mejlis, duke lutur Allahu të na e bjetë të bishme dhe vepra të mirët, të e fësi qëtet në fjarë dhe vepra,
Dhe ashtu si kushtë nga ka bashkuar në këtë gjami, përësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkof me te, sallallahu alaihi wasallam, në gjendër firdaus, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.